është qartë që shumica dërmuese këtyre mjeteve, më shumë se 3000 dollar janë dhëruara nga një person. Kush është ky person? E di që nuk është Joni. Personi i cili ka dhëruar 3000 euro është James Wenner, i cili ka punuar në NASA si inxhinier. Pra vetëm një person, ai s'ka qenë asnjëherë në Kosovë. Garant nga shuma që e ka dhëruar edhe e di që s'është shqiptar, se shqiptarët nuk kanë bashkëshat për shkencën as shumë me vonë. Kështu që ai me vullnetin e tij edhe me përkrojën edhe që ka qenë këtu vetë personalisht edhe na ka përkrojën, na ka mbështetur edhe financiarisht edhe më herët edhe tash, është James Wenner edhe Steven Ramsen, që ka edhe shoqatën e astronomisë atje, Astronomy Project atje, edhe ata na mbështesin neve me mjetet edhe me teleskopet që na i posedojmë si organizatë.